Keni qenë gjatë gjithë të sot me prezent në vaklat e nxehta ku ende punohet për të nxjerrë trupat e të mbijetuarve. Një koment për këtë ditë, por edhe për faktin se shqiptarët janë të angthosur. Të themi të vërtetën pas lëkundjeve të tërmetit. Është një situatë dramatike e cila vazhdon dhe ka përshirësit e saj, sepse kemi ndjerë që ende ka lëkundje që patim dhe sot në mesditë, të cilat të cënojnë edhe punën edhe sigurinë e forcave të kërkim në shpëtimit në rënojat e godinave të cilat janë rëzumur dhe kërpo kërpojnë në qytetarët tanë me shpresën për të shpëtuar ata. Por në ratë parë unë do të doja të shpreja falënderimet më të përzemërta për shtetin e Kosovës, për popullin e Kosovës, për presidentin e Kosovës, sot i thash me cilin jemi sot të këtu, për institucionin e Kosovës, mbi veçantë për FSK-n, e cila ka fituar simpati mjaft të gjerë, jo vetëm për shkak të reagimit të menjëhershëm, dhe ka qenë para që është gjendur në vatrat më të nxehta të kësaj krize, por edhe me seriozitetin edhe efikasitetin dhe përkushtimin e saj, ka bërë dhe po bën çdo gjë për të na ndihmuar të gjithë në këtë sfidë të jashtëzakonshme dhe të paprovuar më parë. Përpjekjet po vazhdojnë, do vazhdojnë deri në fund dhe shpresojmë të kemi sa më shumë fat në këto përpjekje që nuk do të mbarojnë deri në gjetjen e qytetarit më të fundit në këto rrënoja. Sot të fatë që keni një koment të lutem se forcat e Kosovës janë përfshirë në operacione gjatë këtyre kriti 6 orëve të fundit. A keni një koment për mënyrën se si Shqipëria po e përballon këtë situatë dhe si shihni ju pjesën tjetër të kombit shqiptar? Unë sot jam këtu edhe në Tumana edhe në Durrës për të shprehur solidaritetin vllazëror të shtetit të Kosovës dhe popullit të Kosovës me shtetin dhe popullin në Shqipëri. Shpreha ushtrimet më të sinqerta presidentit Meta për jetrat e humbura të qytetarëve në këtë fatkeqësi natyrore, dhe shpreh kushtimet më të sinqerta dhe gjitha familjeve, e në të njëjtën kohë ti uroj shërim sa më të shpejtë të lënduarve, ndërsa për ata që janë në noja ende, do të bëjmë gjitha përpjekjet e përbashkëta edhe të Forcës Sigurisë së Kosovës, të Policisë së Kosovës, edhe të vendeve tjera me institucionet të Shqipërisë që të kryjmë ato obligim që kemi sa më shpesh është të mundur me pasojë sa më të vogla. Natyrisht se populli i Kosovës gjithmonë është miqësh popullit të Shqipërisë për strehimin që i ka bërë në vitet 98-99, prandaj në atë kohë ka qenë çdo derë e qytetarit të Shqipërisë e hapur për qytetarët e Kosovës, edhe sot dhe në njëjta çdo derë çdo shtëpi në Kosovë është e hapur për qytetarët me nevojë nga Shqipëria, por nga ajo që shoh dhe shihet institucionet e Shqipërisë janë në krye të përgjësive dhe nga që biseduam edhe me presidentin Meta, prandaj gjithçka që do të kërkohet nga Kosova dhe do të jetë një koordinim shumë i ngushtë me institucionet e Shqipërisë, e ritheksoj kur Shqipëria është në zi dhe Kosova është në zi, kur Shqipëria ka ditë të mira dhe Kosova ka ditë të mira, do të kemi angazhime të bashkuara, njerëzit këtu nuk jetë vetmuar, gjithë jemi me ta. Deri në fund. Faleminderit.